Në Rama, do të këtë diçka për... Unë e bindur që gjithçka ndodhi dhe shkaktoi gjithë trazirën psikologjike për shoqërinë gjatë tyre ditëve, do të kthehet në një mirësi për politikën dhe për ndërveprimin shoqëror dhe politik, por për këtë duhet presim me durim përfundimet e hetimit, sepse vetëm hetimi i plot, i paanshëm dhe për çdo detaj i kësaj çështje do të mund të jap përfundimin që kërkon publiku dhe do të mund të tregoj të vërtetën e gjithë kësaj telenovele të shumtuar. Së dyti, unë besoj dhe uroj që gjithçka po ndodh të sjell edhe parlamentin më në fund në binarët e rregullores dhe të bëj të mundur që ky parlament të prodhoi atë për cilën është zgjedhur. Të prodhoi ligjet dhe të shtyjë përpara reformat për cilat ne jemi sot në krye të vendit. Dhe së fundi dua të rinënvizoj se në këndvështrimin tim është një çështje mbi të cilën duhet reflektoj thellë edhe media, pasi besoj që media mund të bënte dhe mund të bëjë shumë më tepër për të siguruar transparencën e plot mbi çështjen, bazuar në fakte, bazuar në prova dhe bazuar në gjykime që burojnë nga bonsensi, por edhe nga ligjshmëria në Republikën e Shqipërisë. Zoti Rama, në fakt opozita thotë se juve në parlamentit, zoti Rama, çfarë projekti që keni frikë? Unë kam qenë gjithnjë i bindur se toleranca e tepruar ndaj kësaj opozite që kërkon ta përdorë parlamentin për mitingje, sepse praktikisht kemi pasur një pafundësi seancash të kthyera në mitingje brenda për brenda parlamentit, është një tolerancë që nuk sjell asgjë tjetër përveç se vetë degenerimin e parlamentit. Dhe jam i bindur se pas kësaj parlamenti duhet i kthehet plotësisht rregullores dhe gjithë se cilin parlament duhet të respektoj plotësisht regulore. Shiku ka lajmërua se do të këtë persona të inkriminuar në protest. A rrezikon që e këtë bëndjet ma është të tërë në 21 janar? Unë jam i bindur se populli shqiptar është shumë i vetëdijshëm dhe është shumë më i qartë për gjithçka po ndodh, shumë më i qartë se sa ju dhe pse jo, edhe shumë më i qartë se sa të gjithë ata të cilët në vend se të bëjnë detyrën e të zgjedhurit popullit dhe të flasin për hallet dhe problemet e njerëzve, kanë vetëm një hall, hallin e tyre. Faleminderit.